Përshëndetje dhe juve në studio. Qëfar pasoja është sjellë kjo situatë, pra kur në liçenin e Badovcit duke se ka rritje të manganit? Po kjo reflektohet në furnizimin e, po themi, jo të mirë me cilësi të ujit për një pjesë të zonës së Prishtinës, se jo po flasim në sasi, po flasim për cilësi, e cila pamundson që të përdoret uji pijes për përgatitjen e ushqimit apo për konsumin e përditshëm. Pra, reflektimi është në cilësi, nuk është në sasi, sasi sigurisht se janë prezente, po edhe instituti domethënë e ka sqaruar relativisht mirë situatën që duhet të përdorimin në përgatitjen e ushqimit dhe përdorimin e si ujit pijes. Për aktivitetet e tjera është normalisht i pranueshëm edhe nuk mungojnë. Dhe më shqetësuese është normalisht prezenca e sasisë më të madhe se që është e lejushme. Edhe për mendimin tim është edhe shqetësuese përsëritja ose shpesia e paraqitjes së makonit në brej resurseve kryesore që furnizon pjesën e Prishtinës. Dhe zotë Bublakos, cila është rruga për të mos e pasur këtë problem, pra, që si duhet trajtohet në të ardhmen që mos ketë rritjen kësaj sasie të manganit? Në fakt, mangani është prezent edhe në të kaluarën, por ka qenë në vlera relativisht të ulta, mund të themi, edhe kozgjatja ka qenë pak më e shkurtë e qëndrimit. Tash po shohim edhe vitin e kaluar edhe si vjet, po duket është e njëjta periudhë kohore kur mangoni shfaqet si pasojë edhe ndryshimeve të temperaturës, por edhe ndryshimeve, mund të themi, edhe klimatike. Kësaj i shtojmë edhe një element tjetër plotësues që liçeni Badovcit pothuajse është i vjetër rreth 65 vjet dhe sigurisht edhe fenomeni i sedimentimit të materieve të ndryshme që bartën përmes ujit dhe përmes pëlarjes së ujit nga rreshjet mundson që ko pas kohë të shfaqet ky fenomen. Si mund ta eliminojmë? Është fenomen natyror kryesisht, normalisht që në botë nifet edhe ndikimi njerëzor në këtë paraqitje, por në rastin tonë besojmë se aspekti natyror është pjesë paraqitjes së manganit në këtë kohë, si pasojë edhe përbërjes gjeologjike të tokës që gjendet ose shtrihet liçeni i Badovcit për shkak të përbërjes minerale relativisht të madhe që gjendet në atë pjesë dhe bartjes së grimcave gradualisht. Që ka mund të bëjmë, një handicap nga ndërtimi këti liçeni është marja ujt nga ose vendmarja ujt. Vendmarja ujt është relativisht në thëllësi të ulta pranë shtratit dhe pa mundëson që të merret në nivellet e tjera sigur se kemi liçeni tja. Një prej aktiviteteve që mendoj se edhe e kemi shprehur në viteve të kalura është që të ndërtohet një strukturë për marrjen e ujit e cila na mundëson që të marrim në nivele të ndryshme, sepse besoj se edhe rezultatet e ujit në sipërfaqe ose po themi në thellësi të sekt dallojnë shumë nga ato që në thellësi të madhe. Prandaj një prej këtyre elementeve është investimi në këtë fushë. E dyta është maksimalizimi i trajtimit të ujit në sistemin e trajtimit ose maksimalizimi i marrjes së cilësisë të ujit. Domethënë përmirësimi i sistemit filtrimit, ajrimit, dozimit të klorit, përmirësimit me oksigjen janë disa mundësi shtesë që t'i bëjmë në sistemin e trajtimit. Por afatgjate ky liçen ka nevojë për ndërtimin e një strukture për marrjen e ujit nëpër nivele të ndryshme të thellësive. Zë Bublaku, falenderoj shumë për kohën që gjetë të lidhësh drejt për drejtën e. Faleminderit juve. Vazhdojmë.